Edhe jemi mësuar shumë që Riu Ursa do të hedhë në gjyq, do hedhë në gjyq, do të hedhë në gjyq, do hedhë në gjyq, por hedhja në gjyq ndodh rrallë në Shqipëri, aq më shumë që duhen shumë vite për të mbaruar një gjyq. Por kësaj radhe bëra një analizë të shkurtër dhe ajo që na bën më shumë kurioz është fakti që nëse Shqipja ka përdorur këtë për të bërë zhurmë, kam përshtypjen se ka gjetur një gjë shumë të rëndë, një gjë sensibël për sa i përket të gjithë atyre, sepse opinioni publik u ngrit në këmbë për ta përkrahur para Shqevi Simakut dhe ti s'mund vish me një deklaratë të tillë në një media kombëtare. Ndoshta do ishte e tepërt edhe po ta postonte në Instagramin e saj. Por në një media kombëtare, pastaj kjo gjë duhet parë, sepse duhet parë nëse do të përfshihet në gjyq, pra vetëm si person Shqipe Hysenaj, apo edhe kanali radiofonik Top Albania Radio që i dha hapësirë për një deklaratë të tillë, sepse pas deklaratës nuk patëm asnjë reagim nga Top Albania Radio, që ndoshta duhet ishte udhës për të mbajtur një qendrim radio vetë si një institucion mediatik për të tërhequr ose për të bërë pjesë e kësaj deklarate ndodhur pikërisht në stacionin e saj radiofonik. Nuk kemi patur asgjë, ka patur vetëm një heshtje nga Top Albania Radio.